sot Rakipi po bën punën më të vështirë, po bën një punë shkëlqyer blerimin në Vorë. Vora ka qenë prej shumë kohë është një xhep, edhe Luli apo Saliu, Ilir Meta, gjithta që kanë shtëpinë në Lalz, Vorën e kanë parë si tranzit. Pra vin Tiranë, hedhin atë helmin e tyre dhe kur kthehen ke pishina e tyre, Vorën e kanë tranzit, e shohin 3 sekonda nga xhami i makinës. Ndërkohë që Vora sot është kthyer në qendër të vëmendjes. Të treja ish komunat, ish njësitë administrative të Vorës. Kavaja ka pasur me menaxhimin dhe me drejtimin e redit aty, ndoshta një nga sezonet turistike më të shkëlqyera. Edhe para Covidit, po sidomos rikuperimi mbas Covidit. Të gjithë hotelet e zonës së Golemi deri në aty ku ne ndajemi me Spillen me Rogozhinën kanë bërë një punë të shkëlqyer. Njëta gjë vlen për Rogozhinën. Ndaj dhe them që për Tiranën shumica njerëzve, edhe ata që e shajnë, e dinë që i shtrit vlera shtëpisë tyre. Kështu që dhe sharsi më i madh ata që ju përmendët, në fakt jetojnë në shtëpi që vlen dy herë më shumë sot. Le ta ankohen sa duan ata për Tiranën, fakti që mandatin e marrin në qytet tjetër, pra ama jetën e bëjnë në Tiranë, do thotë që ky është vendi më jetush. Edhe këtu ja kanë parë hajrin vlerës së shtëpisë. Kështu që për gjitha këto arsye, unë besoj që kemi punuar me kokën lart, mund t'ju kërkojmë mbështetje njerëzve t'i vazhdojmë këto punë deri në fund. Kështu që ambicia ime është fitojmë të pesta bashkitë. Sigurisht ne do presim edhe rezultatet e Komisionit për Reformën Territoriale, por nuk më duket që ka le të themi arsye të forta për të kthyer tek ato mini komunat që nuk e përballonin dot investimin që ne kemi bërë zallëherë me ujë e me drita e me rrugë në Çerkezën Kasall që përpara nuk shkonin. Rruga në Krab nuk do bëj kur dot me paratë e komunës. Rruga në Zallbastar që lidh rrugën e Arbrit me qendrën e Zallbastarit me lekët e komunës nuk do bëj kur. Kështu që nuk më rezulton të ketë një njerëz në komunë që thotë të dalim prapë më vete dhe të mos kemi fuqi as të paguajmë faturat. Kështu që në këtë sens besoj që prezumimi se ne do të vazhdojmë me të njëjtin ndarje administrative vlen. Kështu që për sa kohë që janë këto 5 bashkine do bëjmë maksimumin ton me përulësi, me këmbë në tokë, duke kërkuar ndjesë aty ku jemi vonuar për arsye objektive dhe duke promovuar ato që i kemi bërë mirë për të kërkuar besimin në të pesta këto bashki. Zotë Velia, erdhëm në fund të kësaj interviste, faleminderit shumë që gjetët kohën të ishit në Report Televizion. Faleminderit. Shumë kënaqësi dhe ju uroj shumë sukses. Faleminderit gjithashtu. Ndërkohë tani do shkojmë në reklama, por qëndroni me ne, do të vijojmë me lajmet të tjera të ditës.